Po tentohet ky mos koordinim për një çështje kaq kapitale të lihet se faj tek presidenca Një që premtim i dhënë Këshillit të Evropës nga ekzekutivi kosovar rreth draftit të asociacionit, sipas njozve të fushës, ka shpërfaqur marrëdhëniet jo të mira mes dy udhëhecësve të shtetit. Ka qenë thjesht teknikisht, ma mërmendja, një largësi e madhe atë ditë. Jemi në vitin 2024, ku telefonat funksionojnë shumë mirë, pavarësisht në cilën zonë kohore jemi. Këto deklarata të krerëve shtetëror, njohësit e zhvillimeve politike, i interpretojnë si përçarje të raporteve mes tyre. Është fillimi drejt, nëse mund ta quaj kështu, divorci në mes të edhe partisë Guxo dhe Lëvizjes Vendose, po ashtu një përshkallëzim i deklaratave që do të dëgjojmë në vazhdim në mes të presidentes dhe kryeministrit. Këtë farë përplasje, ta quaj kështu, politike, e shoh si disfavor për zhvillimin e Kosovës më teme. Do thon, përndryshe është një gabim i ministrit të punës së jashtme, e cila ka bërë atë kërkesën pa koordinuar. Njohës të proceseve integruese thonë se unifikimi i spektrit politik, sidomos i krerëve të shtetit, është i domosdoshëm në aspiratat drejt proceseve integruese. Pa u koordinuar me presidentën Osmani, krye diplomatja Donika Gërvala ja pati dërguar gjatë majit një letër Këshillit të Evropës, ku ishte zotuar se qeveria do ta dërgoj draftin e asociacionit në kushtetuese deri në fund të muajit. Por me që Kosova nuk u përfshin në agjend, më pas, ministrja Gërvala tha se do të heqin dorë nga ky zotim.